Tashmë zyrtarisht po ndonë si dhe killerit Julian Sinana janë dy personat më të kërkuar nga shteti shqiptar edhe ndërkombëtarisht. Që prej ditës së hënë, foto e dy kushrinjve Andone Genis Mhillaj qëndron në kryet të personave më të kërkuar nga shteti shqiptar në faqen e Interpolit. Me këtë publikim shtohen dyshimet që Mhillaj të kenë lënë territorin shqiptar dhe të kenë kaluar kufirin ilegalisht pasi në sistemin TIMS nuk është regjistruar ndonjë lëvizje e tyre. Ndaj dy kushrinjve Mhillaj rëndojnë akuza si ajo e akteve terroriste dhe të financimit të terrorizmit. Akuzat të tjera ndaj tyre vijojnë me fshehje nga organet e drejtësisë, fshehje të fondeve dhe pasurisë që financojnë terrorizmin, dhënje informacionin nga persona që ushtrojnë funksione publike, prodhim dhe mbajtje të armëve dhe municioneve ushtarake dhe trafikim të armëve dhe municionit. Mhillaj u bën të pakapshëm për drejtësinë shqiptare më një herë pas arrestimit të vrasësit me pagesë Julian Sinanaj, më 25 janar. Për ta dyshohet se ishin punëdhënësit në shumicën e rasteve për Sinanajn dhe kryesisht e kryenin aktivitetin në qytetin e Vlorës, por jo vetëm. Ky fakt është pranuar tashmë edhe nga Julian Sinanaj, i cili ka përfituar statusin e të penduarit të drejtësisë shqiptare. Ai ka rrëfyer për grupin hetimor se ka ndërtuar bombën, e cila më pas u vendos në makinën e prefektit të Vlorës, Besnik Dervishi. Ka vrarë biznesmenin Agron Çela në Vlorë, peshkatarin Sokol Vejzaj në Orikum, ka vendosur tritolin në banesin Ardian Kolozit në Vlorë, si dhe do të vriste biznesmenin e gazit Pirobare, ku në të gjitha këto raste ndërmjetësit kanë qënë kushërin të Mhillaj.